Ndërkohë ne në studion editarit jemi rikthyer me të ftuarin e sotëm zoti Arjan Xhelaj, drejtori i Rrjetit Akademik Shqiptar, për cilin do diskutojmë pikërisht për të njëjtën temë. Mirë se vini. Përshëndetje. Zoti Xhelaj, tashmë janë mbyllur përfundimisht regjistrimet dhe faza e dytë e tyre. A mund të flasim eksaktësisht se sa kuota bosh kanë ngelur, sepse ky ka qenë diskutimi i këtij fillim semestri? Do të parë në këndvështrimin tjetër sa studentë janë regjistruar. Aktualisht janë rreth 22.000 studentë regjistruar në universitetet publike dhe private shqiptare. Për sa përket kuotave, do të patë parasysh që kuotat e lira nuk presupozojnë që janë vende bosh që do të mbusheshin gjitha plot. Domethënë, universitetet publike dhe private pozicionohen çdo fillim viti akademik bazohen mbi numrin e maturantëve që duhet të mbarojnë maturën shtetërore, sepse ketë parasysh që oferta akademike vjen që në muajin prill, maj. Gjithashtu edhe përgatitja e kuotave themi ose vendeve të studimit. Kështu që kjo ofertë përgatitet pak a shumë mbi këtë numër. Pa diskutim që ato nuk duhen mbushur domosdoshmërisht, por edhe shifra është një tregues, sidomos në raport me vitet e kaluara. Po, aty kemi ndryshime luhatje shumë të vogla. Domethënë krahasuar në 3 vitet e fundit që ne Rrjeti Akademik Shqiptar menaxhon sistemin ose portalin e regjistrimit online, lëvizjet brenda totalit janë minimaliste. Do të pasur parasysh. A kemi numra për këtë shifra, sa kemi këtë vit dhe sa ishte vitin e kaluar? Kemi rreth 800 maturantë që janë regjistruar më pak në vitin e ri akademik. Po kjo ka të bëjë që edhe kërkesa ka qenë disi më e ulët krahasuar me vitet e kaluara. Nëse vitet e kaluara kishim rreth 28.000 maturantë që kërkonin të vijonin studime, këtë vit kemi pasur rreth 25.500 maturantë, të cilët kanë aplikuar përmes formularëve A2 A3. Do të parë mbi këtë këndvështrim se sa aplikon për të hyrë në universitet. Megjithatë, a ka qenë i njëjtë edhe numri ose raporti me kuotat, të cilat kanë qenë në dispozicion pavarësisht kërkesës së këtij viti? Kuotat pak a shumë, keni parasysh që kuotat kur vinë në portal janë të kryesisht janë të për ciklin e parë, po i njëjti kapacitet pritës i universitetit që themi kuotat bazohen mbi aulat, kapacitetet themi universitare të universitetit, stafin akademik, laboratoret, bibliotekat dhe gjithçka tjetër që ka si infrastrukturë universitare. Dhe ky nuk është thënë që do të shfryzohet gjithë për ciklin e parë, por ka dhe cikël 2 studimesh, ka dhe cikël 3 studimesh. Që do të parasysh që vendet bosh nuk ngelen bosh sepse ose themi pjesa që universiteti mund të ofrojë ciklet e ndryshme studimit janë po aty. Kjo pjesë e kuota ose këto aftësi prisë të universitetit kalojnë në ciklin e dytë ose në ciklin e tretë. Pak a shumë kryesore që mendoj unë që është për të vënë re është që ne nuk kemi fare lëvizje në fashat e studentëve që na regjistrohen. Domethënë që në fashën e maturantëve mbi mesataren 8.5 është po i njëjti numër me lëvizje minimaliste 0.5%. Atëherë, do të ndalojmë tek mesatarja, sepse ndryshimi i pikërisht i kësaj kuote ose limitit të mesatares ndoshta ka ndikuar drejt për drejt që ne sot kemi 800 më pak, edhe pse ju jeni prirur të mos më flisni me shifra eksakte nga viti në vit. A është kjo arsyeja apo është edhe largimi i studentëve? Shifrat janë eksakte. Të po them që fasha e maturantëve që janë mbi 8.5 është e pandryshuar. Fasha e maturantëve që është mbi 7.5 deri në 8.5 është e pandryshuar. Ai numër maturantësh, nëse ju thoni që ka luajtur mesatarja, ndryshimi mesatarës nga vjet në si vjet ka qenë rreth 1300 maturantë. Domethënë, nëse të kishte luajtur ky fash, atë do të kishim mbi 1500 maturantë, të cilët nuk do të ishin regjistruar. Nuk është ky numri. Po këtë po e shpjegoj. Ka maturantë të cilët nuk vijojnë studime universitare dhe zgjedhin një profesion për të ushtruar, zgjedhin shkolla profesionale për të vazhduar, ka mundësi ndryshme për të vijuar jetën profesionale. Këto janë pa diskutim alternativa. Megjithatë, te kalimi i shifrës nga viti në vit, ju po thoni se është shpërfillës, jo për të konsideruar nëse flasim për 800 kuota. Po, domethënë duhet pasur parasysh që ne kemi rreth 550 programe studimi në gjithë ciklin universitar, publik dhe privat. Numri i maturantëve është po i njëjtë ai që lëviz nga viti në vit. Domethënë ne nuk lëvizim më shumë se 22.000, 23.000 maturantë, 23.500, domethënë është numri total që paktën në këto 3 vitet e fundit që neve e menaxhojmë dhe i dim shifrat. Kështu që duke pasur parasysh që është po ky numër, janë po këto studentë ose po ky grup studentësh që maturantësh që vinë për të vijuar studime universitare, nuk është e pritshme që të ketë lëvizje masive të këtyre. Ka lëvizje dhe diferenca shumë të mëdha. Megjithatë, ju po më thoni se është ky afërsisht numri i maturantëve, megjithatë ka pasur kërkesë më të ulët. Po, ka kërkesë pak më të ulët këtë vit, krahasuar me vitin e kaluar për studime universitare. A do të thotë kjo se i ka shmangur mesatarja apo fakti që shumë prej tyre kanë vendosur të largohen? Këtë nuk e di nëse kanë vendosur të largohen ose janë këtu ose po shtojnë profesion tjetër. Kjo është hipotezë.
ditë them këtë që temi kotat janë po ato që futen çdo vit për studime universitare, numri maturantëve të cilët kanë interes për të vijur studimet universitare ka rënë disi në rënje, por grupimet që na vinë thelbësore cilësia në universitet. Grupi maturantëve të cilët përbëjnë fashën kryesore që janë rreth 14-15.000 maturantë, që është fasha ndërmjet temi 6.5 dhe mbi 8.5, kjo fashë është një fashë shumë e mirë që është solide dhe është e përvitshme. Që do ketë lëvizje, sepse pra të bindur se ky ndryshim do të ofrojë cilësi më të mirë. Po. Besoj që edhe kjo ka qenë edhe arsyeja për cilën është marrë kjo iniciativë. Zotë Xhelaj, ndërkohë cilësia është e lidhur drejt për drejt edhe me kurrikulat. A i shihni përgjegjëse universitetet për ato dhe sa të përshtatshme ose sa akordojnë ato me kërkesat dhe nevojat e tregut të punës sot? Do të pasur parasysh që tash është një fashë shumë e madhe programit studimi. Ka kurrikula të reja të cilat janë futur, i përshtaten tregut punës, ndjekin trendin e nevojave të tregut. Ka dhe degë temi tradicionale që do ndryshojnë me ngadalësi. Në gjithë botën nuk është universitetet fillojnë të ndryshojnë vit për vit kurrikulat. Do ta kemi parasysh. Megjithatë, ritmet e ndryshimit të tregut punës ndoshta kanë qenë më të mëdha. Natyrisht janë më shpejta. Shqipëria është një vend që është në zhvillim. Domethënë vendet tradicionale i dinë se sa kanë numrat e kërkesave për degë caktuar, për programe caktuar, dhe janë temi degët kryesore tradicionale që hyn ekonomiku, juridiku, shkencat sociale, shkencat politike që janë kështu. Po, për shembull, degët inxhinerike janë gjithmonë në zhvillim. Degët e mjekësisë, për shembull, marrën rastin e mjekësisë, ku është infermeria, logopedia, mjekësia e përgjithshme vetë, ku ka një kërkesë në rritje. Kjo lidhet me tregun e punës vendas, po ato të huaj. Degët e teknologjisë informacionit, për shembull, telekomunikacionit, ka një boom të madh pa parë. Kështu që do të parë dhe kjo, domethënë ne kemi lëvizje. Ka hapa, por ka nevojë për rikuperime të mëtejme nëse flasim për kurrikulat. Ne kemi lëvizje të interesit studentëve. Ato, domethënë, studentët themi janë një hap para universiteteve. Ata e ndjekin shumë mirë trendin dhe di ku intereson dhe di ku drejton drejt profesioneve të cilat janë të kërkuar në tregun e punës. Në këto kushte do të ishte shumë mirë të ndiqej trendi i studentëve dhe një gjë e tillë duket se ka funksionuar në një drejtim, atë që është quajtur biblioteka digjitale dhe ka qenë një nga kërkesat edhe gjatë kohës së protestës së studentëve. Çfarë gjejnë sot studentët aty? A është e mjaftueshme ajo? Mos e mjaftueshme. Neve kemi arritur të bëjmë marrëveshje me EBSCO International, që është një konsorcium më të madh dhe ofron shërbime më të mëdha në fushën e e-libraries. Është një konsorcium amerikan i cili ka mundësuar një paket të gjerë, domethënë është një paket që përfshin 2 konsola kryesore. Është u-library, ku janë rreth 15 arkiva librash të mëdha që ofrojnë mbi 139.000 janë e-books. Janë mbi 48.000 revista të ndryshme të gjitha fushave. Kemi mbi 9 milion dezertacione, mbi 9 milion artikuj të ndryshme që përfshin fushën e gazetarisë, po fushën ndryshme. Dhe këto janë të gjitha kanale ku studentët tashmë kanë akses. Kanë akses, aksesi është shumë i kollajt të themi, mjaftojnë të fusin adresën e tyre. Ne marrim vit për vit nga universitetet adresat e emailit të studentëve. Është shumë e thjeshtë, ato logohen në Albania, zgjedhin universitetin ku studojnë, fusin adresën e tyre dhe kanë të hapur portalin. Në tem procesin caktuar siç është downloadimi i librave ose shkarkimi i një artikulli kërkohet dhe regjistrimi formal në portal, që është gjë normale, ka vetëm 2-3 minuta. Cili ka qenë feedbacku i tyre i parë ose interesimi që kanë shfaqur për bibliotekën digjitale, që ka qenë një nga kërkesat e tyre? Mund të them me shifra. Ato kanë një themi shërbim që është EBSCO Discovery dhe aty shikojmë që vetëm në pak muaj, ne kemi vetëm 6 muaj që kemi implementuar u-libraryn, kemi mbi 100.000 klikime, downloadime librash, artikujsh, lexime, gjithashtu vetëm e-books të cilët janë shkarkuar, sepse të ofron shumë mundësi, të ofron ta shkarkosh, të ofron që nëse ti ke një student, një koleg, t'ja dërgosh me mail librin. Kemi mbi 18.000 libra shkarkuar. Domethënë ka një përdorim të mirë. Do të pasur parasysh që edhe sezoni kur filloi të ofrojë libraria ishte fund viti dhe ishte vera. Tash gjatë fillimit të vitit ne do të fillojmë bëjmë gjithashtu disa procese trajnimi, ne bëjmë një proces trajnimi me EBSCO, me specialistë e EBSCO në fund të vitit të kaluar akademik. Do ta ribëjmë këtë tash në fillim vitit të ri akademik me studentët e ri, që të shtojmë përdorimin. Gjithashtu do të pasur parasysh që këtu luan një rol edhe vetë profesorati, akademikët.
duke ato hyrë më shpesh në librari, duke parë literaturën që është aty, ata mund t'ja këshillojnë vetë studentëve për degët e caktuara. Pra, kjo tashmë ka nisur, studentët dhe pedagogët e kanë përqafuar si nismë. Natyrisht duhet edhe shtuar këtu që ne kemi shtuar edhe me një element shumë të mirë plotësues të librarin, që është Rrjetit tonë, që është një platformë e-learning për gjuhët e huaja, ofron mbi 30 gjuhë të huaja me native teachers, dhe të mundëson që edhe ato studentët që kanë mbase vështirësi në hapat e parë për përdorimin e bibliotekës në gjuhën angleze, në gjuhë tjera, të trenohen në gjuhë tuaj dhe do ta kenë këto janë kurse shumë të mira që ofrojnë deri në kategorinë B1 që është. Ka një asistencë shtesë edhe kur flasim për gjuhët e huaja. Megjithatë, nuk ka qenë kjo e gjithë kërkesa ose pakënaqësia e studentëve, cila është qasja e Rrjetit Akademik Shqiptar për kërkesat dhe pritshmëritë që ata kanë nga ajo që u quajt pakti me universitetin. Rrjeti Akademik Shqiptar është një themi qendër ndëruniversitare, ku pjesë e saj janë gjithë universitetet publike. Ne jemi për vite në shërbim të themi universiteteve publike shqiptare, po edhe të vetë studentëve. Ne si Rrjet ofrojmë platforma ndryshme, për shembull, kemi platformën e menaxhimit të sekretariave online të studentëve, kemi platformën e menaxhimit financiar brenda universitetit, ofrohet platforma e U-Albanias, gjithashtu kemi një portal tjetër që është e-research, që është për dhënat e kërkimit shkencor, Dhe themi se është një koordinues i mirë i shërbimeve që duhen dhe ofrohen në universitetet. Është për gjithë shërbimet e teknologjisë informacionit. Kemi shërbimet e rrjetit, internetit, rrjetit telematik, edu roaming, që është pjesa e roamingut të studentëve ose stafit akademik, ata lëvizin nga Shqipëria jashtë të huajve që vinë brenda. Është një nga qendrat e vetme ose një model unik, i marrë nga modelet europiane, që është rrjeti pan-europian, rrjeti zhantë, dhe modeli italian që është modeli Cinegas, që është e konsorciumit universitar, ku ofron shërbime të qëndërzuar në fushën e ICT-s, po edhe në fusha tjera për studentët dhe universitetet e vendit. Më përmendet shumë shërbime të cilat janë domosdoshmëri dhe me sa duket ofrohen për studentët. A janë të gjitha funksionale dhe a kanë akses tek të gjitha ato studentët? Natyrisht. Ne kemi vite që ofrojmë për shembull shërbime sekretarisë. Janë 8 universitete publike, po futet pa nga pak do universitetet e reja. Mendojmë që deri fund vitit në ardhshëm do të jetë gjithë universitetet publike shqiptare brenda një platforme të unifikuar, e cila do lidhet me sekretarinë online dhe gjithashtu me U-Library, që do të thotë pas procesit të regjistrimit të gjithë do kalojnë në mënyrë automatike në sistemin e sekretarisë, do bëhet menaxhimi i studentëve. Kjo do ta ndihmojë edhe vetë universitetin për të parë performancën e stafit akademik, performancën e studentëve, për sa kohë vazhdojnë vitet e studimit, cila është ndryshimi i themi rezultatet nga matura shtetore në universitet, kështu ata mund përgatisin kurse që thonë që janë për themi përmirësimin e aftësive të maturantëve kur vinë nga gjimnazi, mund të shikojnë ndryshime kurrikulare kur shikojnë që studentët në kurrikula të caktuara ose në programe të caktuara nuk ka rezultatet që pritme. Është një element shtesë që ndihmon universitetin për të bërë analizat e tij të brendshme për performancën si të studentëve ashtu edhe të vetë stafit akademik, dhe besoj që do të filloj të jap efektin e saj duke parë dhe rritjen e cilësisë. Do të patur parasysh që edhe cilësia e universiteteve nuk është aq bardhëzi sa ne e shprehim. Derisa ne kemi shumë inxhinierë që ikin jashtë vendit dhe pranohen me kënaqësi nga kompanitë. Ne kemi vështirësi të jashtëzakonshme në Rrjetin Akademik të gjejmë inxhinier. Do të thonë është shumë vështirë. Sepse ju ikin jashtë. Ikin ka kompani shqiptare që janë në zhvillim që kërkohet, domethënë është një kërkesë në rritje për themi për profilin inxhinierik. Zonë Xhelaj, cilësia mund të mos jetë bardhëzi sepse një pjesë e mirë cilësore po ikën, siç e kanë treguar dhe anketa dhe studimet e fundit. Megjithatë, duke ju dëgjuar juve, duket se bardhëzi nuk është as situata për dhënien e shërbimeve, edhe relatat që kanë studentët me universitetet ndonse ata paralajmërojnë protesta të reja. Temi shpirti studentëve shpirt proteste. Ndoshta jo pa motiv. Siç na i kanë listuar shumë motive dhe argumente për cilat protestuan dhe mendohen se ka një pak. Përmirësues. Është një çështje e brendshme ndërmjet studentëve dhe universiteteve. Gjithmonë universitetet duhet të jenë avangard, do të ofrojnë më të mirën për studentët e tyre. Dhe mbas edhe ky presion i studentëve bën mirë vetë për vetë universitetin që të jetë edhe më fleksibël, më i motivuar për të bërë ndryshimet, për të përshtatur edhe kohës. Nëse presioni është rezultativ, bie që studentët të rrinë në protestë. Jo, presioni do të thotë që edhe në bankët e shkollës ata mund ta ushtrojnë presionin e tyre, presionin e mirë themi. Përkundër pedagogëve që të kërkojnë cilësi në leksione, të kërkojnë literaturë të re, të kërkojnë laborator më të mirë. Kjo është presion që do të ushtrojnë maturantët për mendimin tim. Do të thonë maturantët dhe studentët do të ushtrojnë një presion pozitiv për të nxitur vetë universitetet që të lëvizin në atë drejtim që ata dëshirojnë. Në fundit ata duhet të kishin këto kushte dhe këto
element thelbësor pothuajse për një universitet pa bërë presion, ndonse ato janë për një mision tjetër apo jo? Nuk e besoj që çdo gjë bëhet me presion. Universitetet, natyrisht universitetet shqiptare ofrojnë shërbime. Ne flasim sikur deri më sot ka pasur shërbime universitare, nuk është zhvilluar. Universitetet ofrojnë një kurrikul mos e më të mirë për studentët. Është fleksibël, ndryshon, do të jetë edhe më fleksibël. Natyrisht, ashtu si thash, tregu i punës në Shqipëri po ndryshon shumë. Tregu i punës në Shqipëri edhe i limituar në Shqipëri. Kaq janë hapësira ekonomike shqiptare dhe nuk është asnjë temi tabu, nëse këto studentë mirë tentojnë për të lëvizur jashtë, për të krijuar një jetë më të mirë ose për dhe të rikthyer. Unë jam për shembull një nga ata të rikthyerit. Është gjë më e normale në botë, domethënë një botë pa kufi. Dhe me mundësi të mëdha. Atë inxhinierin që më thatë ju keni vështirësi ta gjeni? Ta gjeni nesër dhe ta keni këtu. Ne kemi gjetur. Neve Rrjetit Akademik Shqiptar motivon inxhinierën. Ne kemi shumë inxhinierë IT që i marrin nga bankat e shkollave, trajnohen tek ne, zhvillohen, punojnë disa vite lëvizin. Është gjë më e normale. Si brenda si jashtë, më të mirë do lëvizin, do shkojnë te ofertës më të mira. Arjan Xhelaj, unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Ju lutem.